El Kur'anu vë sunne. Çka sunne? Rruga e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ka thonë, qëto dyja të mani, sa aja Resulullah mi mani? Ka thonë, addu aleha bin nevajidh, kapnu me to me dhëmbadha. Më smilqu dhe me? Jo me këta dhëmë, se këta dalin, me ta ngre, gërk! Dele? Katër dhëmë të nëzjerri. Për njëra? E pse ka thonë me këta dhëmbadha? Se në të forë, dhe më thonë, se që kërë? Ka në kuptua hadithi që kapnu për Kur'an dhe sunet, fort. Ndalemi pak. Mm-hmm. Kur'ani ka urdhënuar të adhurohet vetëm Allahu. Nësë më thujti nesër unë adhuroj filan këngëtarën, filan artistin, filan ushqimin, filan sportistin, kupto tekstin që adhurohet vetëm Allahu. Me merit kush adhurohet? Me merit. Kush meriton adhurim? Zot. Ti më adhuru mua disa gabosh, unë vdes. Nëse të vdes, unë kanë adhurosh. U përdhërimi të rastik. U përzije. Adhërohet vetëm ai që zvdes. Zot e po. El Hayyu El Qayyum. Allahu la ilaha illahu El Hayyu El Qayyum. Adhërimi bëhet vetëm për Allahu. Respektimi bëhet për babë për nënë. Veç kuptohet edhe prej tekstit, ha. Adhërimi vetëm për Allahu. Respekti për babë për nënë. A bën me thonë të respektoj Allahun? Thotë unë respektoj Zotin. E adhëroj Allahun Zotit. Kënë e respektesh? Babë e nënë. Babë e nënë. E gruën e burin, buri gruën, që ka thot? E ndëroj. E ndëron buri gruën, gruja? Burin. Burin. Shiko, si cila term ka, ne në kuptohën për çka është. Se dhe Shqipa ka, kogja muhabetet muaja. Kogja muhabetet, po. Mandaj vjen e katërta që vjen prej Kur'anit familjar, respektojmë babë e nënë, ndërëjmë grue dhe ndërëjmë burë, edukojmë fmi. A banë me thonë edukojmë babë e nënë? Së banë me eduku. A banë me thonë? Së banë, se është kene në qmim, me thonë ti edukoj prindët e mi, termi edukim, veç në në kuptonë në në qmim. A, qëkoj të respektoj babë e nënë? Ashtë mija. A, o që shtu? Nëse sonë këtu, thoi sonë. Si ja, ja, ashtë, ashtë e vërtet. Qëkoj ta edukoj pak qatë grua? E në nëshmove. Gruja me thonë, qëkoj ta edukoj pak qatë burë? I bje sikur fëmijë. E në nëshmove. A qëkoj ti edukoj fëmijët? A unë nëshmuan? Jo. A. A u bonë katra? Po. Ti këshirim këto katra tjera. Na po folim pri kandit teologjik. Po, po, normalisht. Fetar. Se dikush janisë më pyta feja, kombja, kombja feja. Se s'ka që ka me bove që të në ditë. Na jemi mbrojtës dhe rujtës. Edhe e mbron, edhe e ruën. Dy terma janë. Na jemi mbrojtës të fesë. Ma në mendë. Rujtës të kombit dhe të vatanit. Me rujtë kombit e vatan, me mbrojtë fesë. A kuptove të dyjët këdal, këdal? Me terminologi për shkema, javash, javash të poshtë. Mandej vim. Kursys të pasuris. E kursim. Jo gjithë fund. Jep, jep, jep. Dhe për fund, mbrojtje të moralit. Që këto pa katër, pa këto tëtë gjerët, jeta nuk dëvyn. Pa qëto tetat. Të adhurojmë Allahun. Të respektojmë babë e nënë. Dy. Të ndërojmë gratë. Tre. Dhe gratë burat. Të edukojmë fëmijët. Katër. Të mbrojmë fejnë. Po, të arrujmë. Të arrujmë vatanin. Të kursim pasurin. Dhe të mbrojmë moralin. Bra. Qëka në kuptojnë këto? A banë pa vatan më nejtë? Jo. Pash Allahin t'i ngo mirë. A ban pa fej me jetu. Jo, normalisht. Fol drejt? Drejt jem të full. Drejt jem të full, po po m'kishe se po m'rullesh. Në kalzo, a ban pa din e iman t'i me jetu. Jo, dhe, jo, s'diskutohet aja. Unë e thashe në fillem. Ti kuptojmë gjerat. Qëndrimet e mirë. Jeveç pëse s'kemi regulore dhe hajt plase folën i fjallë.
apo ja ha pazari. Ja, ja, pazari ja ha.